Tema 17. Ndërmjetësimi të zoti Ajeti i parë. Paralajmëroi me të me Kur'anin, ata që i friksohen daljes para Zotit të tyre, sa ther nuk do të ken as mbrojtje, as ndihmës tjetër përveç Ti. Enam 51. Ajeti i dytë. Thuaju, Allahu i zotëron të gjitha ndërmjetësimet. Zumer 24. Ajeti i tret E kush mund të ndërhy të ka i për ndon një përveç se me leje në ti? Bekare, 255 Ajeti i katërt Sa e ka një i ka në qjej, ndërmjëtësimi të cilve nuk bën asë një dobi, veç se pasi ti apë leje Allahu për këtë doj e të pëlqeja i vetë. Nejëm 26 Ajeti i pestë thua ju, o Muhammed, thirë një ata të cilët ju i hynizoni krahës Allahut. Ata nuk ka në sundim asa pesha një grimce, qoft në qeji apo në tokë. Për ata nuk ka pjes as në qeji e as në tokë, dhe Allahu nuk ka as një ndimës nga radhët e tyre. Dhe nuk bën dobi në dërmjëtësimit të ka i, se me lejen e ti. Sebe 22 23 Abu Abazi ka thënë Allahu mohon gjithë shka dhe qëti me të cilën lidhen i dhujtarët. A i e mohon se dikush tjetër mund të ketë sundimin që mund të jetë pjestar në atë, apo që mund të jetë ndimë si Allahut. Kështu nuk mbetet tjetër veç se ndërmjetësimi, por a i si se edhe a i nuk vlenë ndryshe, por vetëm nëse lejon Allahu Subhanahu vëtë alë. Allahu subhanahu wa taala thot: Ndërsa ata mjetsojnë vetëm për atë me të cilën ai është i kënaqur. Enbia 28. Ndërmjetësimi që mendojnë dujtarët për ditën e Kiametit është i mohuar nga Kurani dhe nga profeti sallallahu alaihi wasallam, që thotë se ai do të bjerë në sejtë dhe zotit të ti, pastaj do të falem dhe të. Pra, nuk do të filloj me njëherë me ndërmjetësimin. Pastaj ati do t'i thuhet. Ngrihe kokën tënde, fol të dëgjohësh. Kërko të t'jepet, kërkon dhe ndërmjetësim të t'pranohet. E buhureja e ka pëtur profetin sallallahu aleyhu e selem, kush do t'jetë ilum me ilumë të rinë njerëzve me ndërmjetësimin tëndë? A i është përgjigjur. A i që thotë, la ilahe illallah me sinceritet nga zemrën ti. Ky ndërmjëtsim, do tjetë për sinceritet me leje në Allahut, dhe jo për atë, që i bëjnë shokët ti. E vërteta është, se veç Allahu lartsuar, i lartësuar, u jep të sincerëtve. I falë ata, në përmjetë pranimit të lutjes ati, që jepet leja, për të nderuar atë, dhe për të arritur gradën Mekëmul Mahmud. Në ndërmjëtsimi që ka muhuar Kurani, është ai që përmban shirk. Allahu e ka pohuar ndërmjetësimin me lejen e tij në disa vende. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka sqaruar se ndërmjetësimi do të jetë vetëm për ata që kanë monoteizëm të pastër. Këtu përfundon edhe fjala e shehut të Islamit Ibn Taymija. Dobit e temës. Komenti i pesë ajeteve të mësipërme. Forma e ndërmjetësimit të ndaluar forma e të lejuar, përmendja e ndërmjetësimit të madh, i cili është Maqamul Mahmud, paraqitja më e mënyrës së sjelljes së profetit sallallahu alaihi wasallam ditën e ditë gjykimit. Ai sallallahu alaihi wasallam nuk do të fillojë me ndërmjetësimin, por së pari do të bjerë në sejdë dhe, dhe pasi të jepet leja, do të ndërmjetësojë. Cilat janë më fatlumët e ndërmjetësimit? s'ka ndërmjetësim për atë që i bën shirk Allahut Subhanahu wa ta'ala, qërtësim i qështjes së ndërmjetësimit. Tema 18. Thënjet e Allahut Vërtet ti, nuk mund të udhëzosh këtë duash, Por Allahut e udhëzon këtë doj, dhe i është më i ditur për të udhëzuarit. Në një hadith të sakt, Ibn el Musejebi, për cilë nga jati ku e butalibi ishte në shtratin e vdekjes. Profeti sallallahu aleyhu e selem shkoj të ka i. E pra në ti i gjeti e bu dhe Abdullah i bën e bu mejin. Profeti sallallahu aleyhu e selem i tha, O gjegjahim, thua i lah, i lah, e i Allah, një shprej që unë të përmenë si argument të ka lahu për ty. Ata të dy i thanë, O e bu a du të bërktisë shfenë e Abdul Mutalibit? Profeti e përsëritja të i që tha më parë, ashtu si dhe atë të dy, përsëritën që farë than në filim, a i sa fjalla e fundit që a ju tha atyre ishte. Unë jam në fenë e Abdul Mutalibit. Atëherë, profeti sallallahu aleyhu e selem tha, do të vazhdojt kërkoj faljen e Allahut për ty, nëse nuk ndalohem të veproj kështu pas kësaj u shpala jeti. Nuk i takon të dërguarit dhe besimtarve që ti kërkojnë falje për idhujtarët, qofshin këta edhe të afërmit. Të ube, një qinde dhe posa qërisht për qështjen e butalibit a jetin. Vërtet ti, nuk mund të uzosh këtë duash, por është Allah u a që uzon këtë dëshiroj, dhe a është më i ditur për të uzuarit. Kasas 56 Dobit e temës Komenti i thënje se Allahu të lartësuar, vërtet ti nuk mund të udzosh këtë duash. Komenti a jetit nuk i takon të tërguarit dhe besimtarve që të kërkojnë falje për idhujtarët. Rëndësia shpjegimin të fjale së pegamberit sajnë Allahu a.s. Thuaj, la ila e ila Allah, nga që veprojnë ata që pretendojnë si janë të ditur. E bugjeli dhe ata që ishin me të, e dinin që limin e profetit Muhammed sallallahu aleyhu e selam me shprejhen thua ila ila e ila Allah. Atëherë, Allahu i shumtoft ata që janë më të paditur se sa Gjeli, e bugjeli mbi thelbin e islamit. Për pjekja e madhe, profetit sallallahu aleyhu e selam për pranimin e islamit nga gjëgja kundër përgjigja ndaj atyre që i pretendojnë se Abdul Mutalibi dhe para ardhësit e ti kishin pranuar islamin. Kërkimi i faljes nga ana e profetit sallallahu aleyhu e selem, për gjëgjajnë e vetë dhe për mos falje këtit fundit, madhi më pas, profetit sallallahu aleyhu e selem undalua të përsëriste këtë veprim. Reziku i shokve të këshin, reziku i madhërimit të udheqësve dhe, dhe të të parëve, dyshimet që të pa udhët kryojnë dhe së vërtetës përshka këtë shenterimit që u bëj të parve si që ndodhi edhe me e bugjelin. Një mësim tjetër që del nga kjo njarje është se veprat e njerëjut vlerësojnë si pas përfundimin të tyre sepse po të thoshte e butalibi atë që i kërkoj profetis al al e lallahu aleyhu e selem ajo do t'i bënd e të, të bi. Mendo për rezikun e math të shenderimit të të pareve dhe dyshimeve që a injal në zemrat e të humërve. Nga ndodhia, shohim se e Bu me shokët solon veç këta argument me gjise këmgulljen e madhe dhe përsëritjen nga anë e të dërguarit sallallahu aleyhu e selem të fjales la, ila, e ila, la. Përshkak se kjo ishte një qështje madhe dhe qartë të ata, e vetëma të përsëritnin. Tema 19. Argumente që të regojnë se shkaku i kufrit që bëjnë bita ademit dhe i lën një sëfes nga anë e tyre, është të primi me njerëzit e mirë. Allah i lartësuar thotë, o i tartë e librit, mos i kaloni kufit në besimin tuaj dhe për Allahun thoni vetëm të vërtetën. Vërtet, mesiu, isaj, i biri me rjemës, është vetëm i dërguar i Allahut edhe fjale e ti të cilën i ja ka dërguar Merjemës, si dhe shpirti i krijuar nga ai. Nisa 171 Si pas një përcjelje të sakt që vjen nga i bënabazi, në komentin a jetit dhe tha në mosilini kurse si zotat tuaj, e mosilini kurse si as vedin, as suvajn, as i e guthin, as i aukën e as nësriun. A i ka thënë, ishin emrat e disa njerëzve të mirë nga populli i Nuhut. Kur ata vdiqën, shejtani i shtyu popullin e tyre që të ndërton të përmendore në vendin ku ata mblideshin dikur, tyre përmendoreve të vinin emrën e tyre. Populli e bëri këtë, pa jadhuruar përmendoret. Kështu ndodhi deri sa ata që ndërtuan vdishën por kaloi koa dhe u harruan qëllimi i parë, e kështu nisi adhurimi të tyre. Si pas i bënka imit, shumë Selef kanë dëshmuar se kur ata vdicën, Populli i filloj të qëndronte qëndron të, të varet e tyre, pas taj ungriti përmendore, deri sa kaloj një kohë gjatë, kështu e nisën sën tja dhuronin. Për cilet nga omeri se profetis Allallahu Alehu e Selem ka thënë, nëse të pronin në lavdërimin tim, si që të pruan të kryshteret me të birin e merjemes, unë jam vetëm një ropë pra nda thoni robi Allahu të dhe i dërguar i ti. Profeti sallallahu aleyhu e selem ka thënë, ruajnë të primet e lgulluf, se vërtet ata që kanë qenë para jush i shkateroj vetëm të primi. Muslimi për cilë nga i bëmë se profeti Muhammed sallallahu aleyhu e selem ka thënë, të shkatëruar janë ekstremistët dhe ka përsëritur këtë triherë. Dobit e temës Nëse kupton këtë kapitull edhe dy të tjere që vijojnë, qartëso përse islami është bëri huaj për muslimanët. Kjo që është tjetë të bën gjithashtu të habitesh me fuqina Allahut edhe me rotulimin që a i u bën zemrave. Njoja e zanafilës e politeizmit në tokë që nisi me paqartësin rreth njerëzve të mirë. Njoja e faktorit të parë që ndryshoj fen e profetëve dhe njoja shkaku të ti, kur djet se ishte Allahu a i që i dërgoj profetet. Pranimi i bidatit nga njerëzit edhe pse, ligjet hynore dhe në e pastër e refuzojnë atë. Shkaku i dhujtaris ishte në vetë vete, për zirja e të vërtetës me të remen. E para ishte dashuria për njerëzit e mirë, e dyta një vepër me të cilën fetaret e ditur, ta saj kohë synonin të, të mirën. Brezat pasardhës, pa ndehen se ata kishin pasur qëllim tjetër. Komenti i ja ajetit të surës nu, njoja njeriut që në natyren e ti izbehet e vërteta në zemër edhe i shtohet e kota. Kjo që është i dëshmon se bidati është i kufrit, si që është për cjell nga se lefët. Shejtani e di se ku të qon bidati, edhe nëse qëllimi vepruesit të ti është i mirë. Njoja e ndalimit nga te i kalimi i kufive dhe pasojave të ti, për të cilat ka përheit qeveritën e i dërguar sallallahu alaihi wa sellem e keqe që vjen nga qëndrimi pranë varreve për të bërë një vepër të mirë Njoja e ndalesës së bërjes së figurave dhe urtësia e zhdukjes së tyre Njoja e rëndësisë së kësaj ngjarjeje dhe nevoja e madhe për mësimet që rrjedhin prej saj në një kohë ku njerëzit tregohen të, të te për të shkujdesur ndaj tyre është çudi sepse ata e kanë lëzuar këtë ndodhë në libret e tefsirit dhe të haditheve, duke njohur mirë kuptimin e fjalëve të përdorura. Por në fakt, Allahu nuk lejoj që zemrat e tyre të merrin mësim nga kjo ndodhi. Madje, këta njerëz arritën deri në atë pikë se që besuan se veprimi i popullit të Nuhut është adhurimi më i mirë, një besim ky i cili në fakt është kufër që bën të lejuar derdhjen e gjakut edhe marrjen e pasurisë. Ata deklaronin se synimi i tyre ishte vetëm të ndërmjecimi të zoti. Mendimi i të paditurve se djetare që punuan ato statuja patën po këtë qëllim. Deklarimi është i qartë i të dërguarit sallallahu cajlallahu aleyhu e selem. Mosë të proni me lavdrimin tim, si që të pruan të kryshteret me të birin e merjemes. Unë jëmë vetëm një ropë, prandaj për mua thoni veçë i Allahut edhe i dërguar i ti. Lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi atë që, që, që përcolli kumtesën në formën më të qartë e të mundshme. Para lajmërimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për shkaktrimin ekstremistëve, përmendore të nisën të adhuroheshin vetëm pasi u zhduk dituria. Kjo është tregues i qartë i vlerës së diturisë dhe i pasojave të humbjes së saj. Shkaku i humbjes së dijes është vdekja e dietarëve. Tema e 20 Argumente që flasin për reptësin ndaj adhurimit të Allahut pran vareve të njerëzve të mirë. Po, kur adhurohen vetë varet? Në një ditë të sak nga ishja radiallahu anha, thuet se unë muselme i të njëherë profetit sallallahu aleyhu e për një kish që kishë parë në Abisini, në të cilën kishë pasur figura njerëzore. Atëherë profetit sallallahu aleyhu e i tha, kur ndërta vdiste ndo një i mirë, ose robi mirë, ata ndërtonin mbi varret e tij një faltore dhe bënin këto figura. Ata janë krijesat më të këqija për Allahun. Këta njerëz gëshëtuan ndërmjet dë dy provave, fitneve, varret dhe ikonat. Buariu dhe Muslimi shënojnë rrëfimin e Aishës, kur i zbriti me leku i vdekjes, i dërguari i Allahut i thënë një pëlhur të tijen në bifytyr. Kur e bezdisja jo, e hojshifare dhe duke qenë nga të gjëndje tha, Malkimi Allahut qoftë mbi çifutët e të, të, të krishterët që i bën varret e profetëve të tyre faltore. Kështu, ai tërhoqi vërejtjen për të keqen e veprimin të tyre. Të mos ishte kjo droj, ata er varri i tij do të bëj jashtë shtëpis, pra ai druante se mos bëhej faltore. Muslimi për cilët se Gjunub ibn Abdullahi e ka dëgjuar të dërguarin Allahu të salallahu a.s. 5 netë para se të vdiste duke thënë. Unë dekleroj i pastër para Allahut, se nuk kam khalil, mi të ngusht, as prej jush. Vërtet Allahu më ka bërë mua khalil, ashtu si që bërë Ibrahimin. Si kur të bëja khalil, një nga umeti im, do të bëja Ebu Bekrin. Ata që ishin para jush, i bënin vare të profetve të tyre faltore, për ju, mos i bëni vare faltore, se unë, ju andaloj këtë. Profeti sallallahu alaihi e ndaloi kthimin e varreve në xhami, por ishte në fundin e jetës së tij dhe më pas, kur ishte dukun ndar nga kjo jetë, ai sallallahu alaihi wasallam e mallkoi cilin do që vepron këtë. Po kështu edhe falja namazit pra një vareze ka të njëjtë natyrë, edhe nëse nuk ndërton xhami atje. Ky është kuptimi i drojës që tha ajo Aisha radiallahu anha. Prandaj sahabët nuk ndërtuan xhami rreth varrit të tij. Çdo vend që bëi për të falur namaz, konsideroi si faltore, madje edhe si xhami, siç ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam. Mua më është për të toka e tër xhami dhe e pastër. Ahmedi përcjell me sened të mirë nga Ibn Mesudi një hadith merfu. Njerëzit më të qinj janë ata që do t'i kap ore kiameti gjallë dhe ata të cilët i bëjnë varezat xhami. Dobit e temës. Qëndrimi i profetit sallallahu alaihi wasallam ndaj atyre që ndërtojnë faltore mbi varret e njerëzve të mirë dhe adhurojnë Allahun në to, qoftë edhe me një njëjtë të mirë. Ndalimi i skulpturave dhe rreptësia ndaj kësaj vepre. Rëndësia e madhe që profeti sallallahu alaihi wasallam i kushtoi kësaj çështje. Ai e sqaroi një herë 5 net para vdekjes. E më pas, kur ishte në pragun e vdekjes, a i e përsëriti pa u mjaftuar me qfar kishtë thënë më parë. Ndalim i kësaj vepre të vari i ti, para se vari të egzistonte. Thimi i vareve në faktore është tradit e qifutëve dhe të kryshterve në vare të profetëve. Malkimi që i dërguar i sallallahu a.s. Aleyh u ka bërë atyre. Qëllimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte të na paralajmëronte në lidhje me varret e tij. Shkaku i mos nxjerrjes së varrit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga dhoma. Kuptimi i kthimit të varreve në faltore. Profeti sallallahu alaihi wasallam i ka përmendur bashk njerëzit që i bën varret vend falje dhe ata mbi të cilët do të bëhen kiameti. Kështu, ai ka treguar edhe rrugën A i ka të reguar edhe rrugën që të qonë në politeizëm dhe përfundimin që sjedhë kjo rrugë, pasi ata që do t'i zërë kja meti të gjallë, do t'jen të gjithë dhujtarë. Para i lemërimi i pejgamberit sallallahu aleyhu e selem, pesnet para vdekjes, është kunder përgjigje e forë ndaj dy grupeve, që janë më të këqint e bidat bërzve, madje, disa djetar i përjashtojnë edhe nga 72 grupet e muslimande. Ata janë Rafidit dhe Gjehmit. Rafidit e qenë nismëtar të politeizmit në përmjet adhurimit të varave dhe të paret që mbito ndërtuan faltore. Prova që përjetoj pikamberi sallallahu aleyhu sallem në agonin e vdekjes, nderimi që është bërë ati me gradën miki Allahut. Dëshmija se grada Khalil është më i larti se habib. Dëshmija se Ebu Bekri ishte më i mirin dërsa habët edhe aludimin për khalifatin e Bubekrit. Tema 21 Argumentet për atë se shfaqet ekstreme në përvaret e njerëzve të mirë i bën ato të këthehen në idhuj. Imam Maliku shënon në librin e ti, se profeti sallallahu aleyhu e selem, ka thënë, o Allah, mos e bëj varin tim objekta dhurimi, Allahu është njafti zemëruar ma ata njerës që i kanë këthyër varet e profetve të tyre në faltore. I bëngëriri për cjelë në përmjet vargut të ti nga Sufjani, kënë nga Mensurie, kënë nga Mujahidi, se për ajetin a keni par latin dhe uzan, ne gjëm 90 ka thënë. Lati, kur ishte gjallë, përgatiste ushim për haqjindë duke përzirë thekur të bluar me hurma e me gjyra të thara. Pas i vdish, ata qëndronin të vari ti për të lutur. Edhe e bulë Gjehuzaj për cilë se Ibn i bëna ka thënë që a i përgatis ushim për haqjint, duke përzirë thekur të bluar me hurma e me gjyra të tjera. Ibn bëna ka thënë, Profeti sallallahu alaihi wasallam i ka mallkuar vizituesit e Varrezave, ata që i kanë kthyer ato në faltore dhe ata që i mbajnë të ndrequara. Dobi të temës Për kufizimi konceptit idhull Për kufizimi konceptit adhurim Profeti sallallahu aleyhu e ka kërkuar mbrojti nga gjere që druhej se mos ndodhnin. Fakti që bashkë me këtë lutje, profeti sallallahu aleyhu e ka përmendur edhe shëndërimin e vareve të profetve në faltore. Dëshmje e pegamberi sallallahu aleyhu e sellem, për zemrimin e math të Allahut, Ky mësim është më i rëndësishmi njëja e formës adhurimit të Latit, idhullit më të madh. Njëja e faktit se ai idhull ishte varr i një njeriu të mirë. Lat është emri i personit të varrosur, emër që është nxjerr nga puna që ai bënte. Mallkimi i profetit sallallahu alaihi wasallam për zuvaret e varreve, ato që i vizitojnë shpesh varret apo që dynden tek varret. Malkimi i profetit sallallahu alaihi wasallam për ndriçuesit e vareve. Tema 22. Fakte të cilat dëshmojnë për mbrojtjen Mustafa sallallahu alaihi wasallam i ka bërë të uhidit edhe mbyllje së gjitha rrugëve të politeizmit. Tema 22. Fakte të cilat dëshmojnë për mbrojtjen që Mustafa sallallahu alaihi wasallam i ka bërë të uhidit dhe mbylljes së të gjitha rrugëve të politeizmit. Allah i më thot, tash më një ka ardhur një i dërguar në Muhamedi, nga gjiri juaj, ati i vjen rënd për vuajt e tuaja, dëshiron, e lakmon besimin tuaj dhe përmisimin e gjëndje suaj, dhe është i but, i ndjeshëm, zemër dhëmshëm, e i mërshirëshëm për besim tarët. Nësa ta lërgojen nga e vërteta, thuaj, më mjafton Allahu, s'ka zot tjetër përveç ati, Unë bështetën dhe kaj, që është zoti fronit të madhë. Taube 128-129 Nga Hureira, e buhur e ira, për cilët se profeti sallallahu aleyhu e selem ka thënë, mos i bëni shtëpit tuaja vareza dhe mos e bëni varin tim vend feste, por dërgoni salavate për mua, sepse salavate tuaja do të në vinë ku dojë që ju t'jeni. Ali Ibn Huseini të regon se ka par një njëri që afroj një të qareje të varit të profetit sallallahu aleyhu sallem, pasta i hynë aty dhe lutej. Ali u endaloja të dhe pasta i tha, aty të regon një hadith që kam dëgjuar nga baba im, a i nga gjyshi e a i nga profetit sallallahu aleyhu sallem. Mos e bëni varin tim vend feste e ashtë të pintuaj vareza, por dërgojni salavate për mua, Sepse për shëndetja juaj, më përcillet ku do që tjeni, është përcill në El Muhtare. Dobit e temës Komenti i ajetit në suren të ube Profetis e Al lëlau Aleu e Selem është përpjekur maksimalisht për lërgimin e umetit nga ky haram. Nëzjerje në pa e përpjekjes maksimale nga në profetis e Al lëlau Aleu e Selem për të mirën në ton e butsis edhe mëshirës shiresë të ti. Ndalimi nga nga pegamberi sallallahu aleyhu sallem për vizit në rituale dhe të posaqme të varit të ti, me gjithse vizita e zakonshme varit të ti është ndërve pra të më të mira. Ndalimi që profeti sallallahu aleyhu sallem u ka bërë vizitave të shpeshta. Profeti sallallahu aleyhu sallem kanë zituar për falin në namazëve na file në shtëpi, për sahabët ka qenë përcaktuar që në vareza nuk mund të falesh. Salavatet edhe selamet i përcilën pegamberit se lëllahu alehu e selem nga doj që të bëhen, pa që në nevojshme të jesh a fërvarit. Profeti se lëllahu alehu e selem, edhe pse është në jetën e varit, i përcillen salavatet edhe selamet e umetit të ti. Tema 23 Argumentet se nga kjo umet, du të ketë njerës që do të adhurojnë idhujt. A jeti parë, a nuk ishe ata, të cilve u është dhëm pjesë nga libri, ata besojnë në gjipt e tagut. Dhu thonë, jo besimtarve sa ata janë më të uzuar në rrugë më të drejtë se sa ata që kanë besuar. Nisa 51. Ajeti dytë, Thuaj, a do një të tregoj se kush do të ndëshkojt më rëndë se kjo tek Allahu? Ata që Allahu i ka malkuar dhe me të cilet është zemëruar, duke është ndëruar disa prej tyre në majmun dhe dera, si dhe ata që adhurojnë tagutin, ata janë në vendin më të mirë dhe janë te për larkë nga rruga i drejt. Majde, gjashtë të djetë. A jeti të drejtë, pastaj ata që fituan mbi qështjen e tyre, thanë, ne do të ndërtojmë një faltore mbi ta. Kef, njëzete një. 21. E busi të regon se profeti sallallahu aleyhu e selem ka thënë, do të pasoni rrugën e atyre, që ishim para jush, për brityre si pende shigjetave të harkut, ajtë sa si kura ta të futën në vrimën e dabit, hardhucës, dhe ju do të futë atje. I thanë oj dërguari i Allahut, jehudët dhe të kryshteret, a ju përgjishë, këtë jetërve që tyre. Muslimi për cjell nga thëubani se profeti sallallahu aleyhu e se selem ka thënë. Allahu e afroj për mua tokën dhe unë pash në viset lindore dhe përendimore të saj. Unë me ti im, do të sundoj ashtë tokë sa u shfaq para meje. Mua mu dhanë dy thesare, i kuqi dhe i bardi. Unë i kërkova zotit për umetin tim që të mos shkatroja të me thatsirë të përgjithshme të mos u jap pushtet armiqve kafir mbi ta e përpasoj të ngadhënjein mbi ta. Zoti më tha: O Muhammed, kur un vendos për një çështje, ajo nuk kthehet mbrapsht. Un të premtoj për umetin tënd që të mos i shkatroj me thatësira të përgjithshme dhe mos u jap pushtet armiqve kafire të ngadhënimit mbi muslimanët qofte dhe sikur të mblidhen kafirët kundër muslimanëve nga çdo anë përsa kohë që muslimanët nuk shfarosin njëri tjetrin dhe nuk roberojnë njëri tjetrin. Këta hadith e siel edhe El Burkani në sahiun e ti por duke ështuar. Undruen për umetin tim nga prijësit të humbur. Nëse mbi ta filon të bie shpata, nuk ka për të ndalur deri ditën e kiametit. Nuk ka për të bërë kiameti pa të akuar një fis nga umeti im me idhujtarët dhe derisa grupe nga umeti im të adhurojnë idhujtë nga ometi im, do të dalin 30 sharlatan. Gjdo njëri për të cilve, do të pretendoj se është profet. Vula e profetve, jam unë dhe nuk ka profet tjetër pas meje. Një grup nga ometi im, do të vazhdoj në të vërtetën, e ndimuar, atyre nuk do të bëjnë dëmë ata që nuk ndimojnë, As ata që i kundështojnë, deri sa të vi urdri Allahut të madhëruar. Do bitë të temës, Komenti ajetit të sures Nisa. Komenti ajetit të sures Majde. Komenti i ajetit të sures Kef. Kjo pik është edhe më rëndësishmja. Cili është kuptimi i besimit në gjipt dhe tagut? A është besimi i zemrës? Apo është pajtimi me adhuruesit e tyre nga një ranë duke i urryer ata dhe duke i ditur se janë të pavërtet nga anë tjetër? Deklarimi që futve se qafiret që njëheshin mirë si të tjil, ishin në udhë më të drejtë se besimtarët. Kjo pikë është edhe qëlimi i temës. Në këtu me do të egzistoj pa tjetër dukuria e adhurimi të idhëve, si që është parathën në hadithin e Ebu Sejdit, radiallahu anhu. Me që nga të gjitha, është shfaqja e pretenduesve të profetsisë, si që që Muhamedi edhe pse deklerojnë shahadetin, edhe pse din dhe pojnë se Muhammedi sallallahu aleyhu sallem ishte nga kjo metë. Sa i sallallahu aleyhu e ishte i vërtet, se kurani është i vërtet, dhe pse deklerojnë se Muhammedi sallallahu aleyhu e ishte vulja e profetve. Gjithashtu, pavarësisht nga tërë kjo në kundërshti, ka njerës që besojnë këtyre sharatande. Muhtari u shfaq në fund të periudës së sahabëve në kufe, në fjëdimet e halifatit të Ibn Zuberit, radiallahu anhu a ju pasua nga një numër i madh njerëzish. Përgëzimi sa e vërteta nuk ka për të zhdukur krejtësisht në këtë moment, siç ndodhi me ata të mëparshmit, por do të jetë gjithmonë një grup që do ta ruajë atë. Është mrekullie e madhe që edhe pse janë pak në numër, ata nuk do dëmtohen prej atyre që nuk i dëmtojnë edhe që i kundërshtojnë. Ky grup që do të vazhdojë të jetë derisa të vijë ora e kiametit. Mrekulit e më dha që të regojnë në këta ditë se a i, Allahu e mblodit tokën, e lindjen dhe përendimin e saj për pegamberin sallallahu lëllahu alehu e selem dhe se si a i se lëllahu alehu e selem e shpjegoj këta. Dhe në faktë ndodhi ashtu si që para tha profeti, umeti pati suksese në drejtim të lindjes dhe përendimit për dalim nga kahu i jugut dhe veriut të globit. Mrekulli ishin edhe profecitë e tjera se do të jepeshin dy thesare, se i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju plotsuan dy lutjet e para dhe nuk ju pranua e treta, se pasi të bjerë shpata mbi këtë umet, ajo nuk do të ndalet më, se disa prej këtij umeti do të shkatërrojnë edhe do të robërojnë njëri tjetrin ndroja nga priesit e humbur, shfaqe në këtu me të profetve sharlatan dhe qëndrimi e vijueshëm një grupi në të vërtet duke qenë indimuar. Të gjithë këto, ndodhën ashtu si që përshkroj profeti Muhammed sallallahu aleyhu e selem, me gjitha sajkoe ishin në largë logikës. Teksimi i drojes për prijës si të devijues, vërejtjet për konceptin e adhurimit të idhujve e tjerë. Tema 24 argumentet fetare që flasin për magjin. Ajeti jeti i parë. E në fakt, ata e dinin se blerësit e saj, magjis, nuk do të kishin as pak pjesë nga i reti. Bekare, 102. Ajeti jeti dytë. Ata besojnë në gjiptë dhe në tagut. Nisa, 51. Omeri radiallahu anhu, ka thënë që El Gjipt është magji, ndërsa tagut është shejtani. Gjabiri ka thënë, tagutët janë faltarët të cilve u zbritën shejtanët, gjdo ljarje kishin nga një të tjilë. E buhurejra, për cilë se profeti sallallahu aleyhu e selem ka thënë, largohuni nga shtatë veprat të shkatruese, i thanë, o i dërguar e Allahut, cilët janë ato, a ju përgjigjë, politeizmi, magjia, vrasë e njeri që e ka ndalur Allahu, përvejse kur kërkon e drejta, ngrënje e kamantës, përfitim nga pasuria jetimit, braktisja e fush betejes dhe shpifja në grave të ndershme besimtare. Nga Gjundubi, në një adith mërfu për cilët, dënimi penal për me gjistarin është goditja me shpat, transmitohet nga Tirmidhiu, i cili thot se këtë transmitim është me u kuf. Buhariu për cilë nga Begjaleh i bën Abdeh, se këtë ka thënë, Omer i bënhatabi kishte urdhëruar me shkrim për vrasin e gjdo magjistari dhe magjistari, prandaj në vram tre magjistart. Si pas një rëfimi të sakt, që vjen nga hafsa radiallawa anha, ajo ka urdhëruar që një sklave e saj të ekzekutoj sepse kishtë bërë magji dhe sklavja u vra. Po kështu, të Buhariu vjen një pohimi sakt nga Gjumbudi se Ahmedi ka s'jelë për këtë gjykim dëshmi nga tre sahab. Dobit e temës, komenti ajetit 102 të surez Bekare, komentimi ajetit 51 të surez Nisa, shpjegimi gjiptit dhe tagutit dhe dalimi ndërmjet tyre. Tagutët mund të jenë gjindë, por mund të jenë edhe njerëz. Njoja e shtatë prave shkatrues të vequra në një hadith, magjistari bën kufër, magjistari ekzekutohet pa ju kërkuar të pendohet, kur fenomeni magjis ka qenë i pranishëm ndër muslimanët në kohën e Omerit, që mund të thuet për kohërat më pas. Tema 25 Trajtes e shkurëtër mbi format e magjis Ahmed i thot, në ka folur Muhammed i bën Gjaferi, a i nga Auf i bën Hajan i bën El Alai dhe Katan i bën Kabisa, e kjo nga i ati se e ka dëgjuar pegamberin se lëllahu a e selem të thot, Vërtet lëshimi i shpendëve në fluturim, bërja e vijave, e të tarkë dhe besimit të kë ogurët e zeza, e të zejza, tjara janë format të gjiptit. A u fi ka shpiguar se el i jafe, quet lëshimi i shpendëve në fluturim, dërsa e të tarkë, quen vijet e bërë në tokë, kurse Hasani thotë se gjiptë, quet inspirim për i shejtanit. Senedi është i mirë. Nga Ibn Abbas i bëna basi për cilët se profeti Muhammed Sallallahu a.s.m. ka thënë, kush njështë të mësoj një dek nga fushët e astrologjisë, ka njësur të mësoj një dek të majgjisë, sa më te për të thellohet, a që më shumë, shumë e shtonë. Nësa i usiel hadithin e e buhurejes, kush lidh një njëje, pas taj e fryen ansaj, a i ka bërë majgji, e kush bërë majgji, ka bërë shirkë, kush kapet pas ditë shkaje, Lihet në mbështetin e saj Nga i bënë e sudi për cilët se profetis A lëlau wa e selem ka thënë A ty të regojë si që është el adhu është spionimi Bartja e fjallëve Ndërmjet njerëzve I bënë omeri për cilët se pegamberis sallallahu lëlau wa e selem ka thënë Ka forma e ligjerimi që janë Majgjepsese Dobit e temës Format e parashikimi të fatit Edhe bestytnit janë format të majgjis Shpigimi i el i jafe dhe i vijave në tok Astrologi është një loj i magjisë, lidhjet dhe fryerjet e njëjave janë forma të magjisë. Bartja i fjales në nërmjet njerëzve është një form e magjisë, disa ligjerime janë magjepsëse. Tema 26 Faltaret edhe të njashmit me ta Muslimi shënon në sahijun, i se disa për i të profetit Muhammed sallallahu alaihu sallam, për cilin që a i ka thënë, Kush do që shkon të ndonjë faltar, Araf, e pyet për ditë shka dhe i beson për gjigjes të ti, nuk i pranohet namazit 20 dit. Nga buhureja për cilët se profetis e lëllahu alejo e selem ka thënë, kush do që shkon të një faltar, e pyet atë për ditë shka dhe i beson gjithë shka që a i, i thotë, ka më huar atë që u zbrit Muhammedit. Ka të shja djetarve dhe hakimi, me kushtet e saktësisë së buhariut dhe muslimit, për cjelin nga e buhureja. Kush shkon, tek përshikuesit e fatit ose të faltarët, dhe besojnë fjallëve të tyre, ka më atë i që u zbrit Muhammedit. E bujala trasmeton nga Ibn mesudi, me senet të mirë, një dith të njashëm për me u kufë. Nga Imran Ibn Husajni për cilat një adith mërfu. Nuk është prej nesh, a i që u beson shenjave o gurzeza, ose kërkon nga dikush që ti parshikoj fatin që bënd fal, ose që kërkon nga faltari që ti bëj fal, që bënd magji, ose që kërkon nga magjistari ti bëj magji. Ku shkon të faltari dhe beson të shfar thot a i, ka me huar atë që u zbrit Muhammedit. Taberani në El Eusat me senet të mirë për cjell hadithin e Ibn Abbasit pa pjesën, kush shkon të faltari e deri në fund. El Begafi, thot se Araf, është a që pretendon se i digjirat e fsheta në përmjet disave primeve e mjetëve paraprake, Për shumbull, gjen sendet e vjedhura, sendin e plachkave të humbura a e tjerë. Shpigimi tjetër është se Araf, qëtë a i që i lajmëron për të ardhmen, thua e gjithashtu se Araf, që e ta i që të regon për gjërat që ke në mëndje. E buabas i bëntej mi e thot se Araf, është një term për fshires që në në kupton faltaret. Astrologët e tjerë, do me thënë të gjitha taj që mëtojnë për njohjen e qështjeve të mistershme për njerëzit. E bën Abbas i thot për ata njerëz që duke shikuar yjet shkruajnë semiotikën. Nuk mendoj se ata që merren me këtë punë kam pjesë tek Allahu në botën tjetër. Dobit e temës Nuk mund të bashkohet besimi të faltari me besimin të kurani. Deklarimi i qartë në hadithës se të besosh faltaret është kufër. Nëzjerja në pa e kërkuesi të falit. Nëzjerja në pa e ati që kërkon të provoj fatin. Marë nga fragmenti, kërkon nga dikush që ti parshikohet fati. Nëzjerja në pa e kërkuesi të majgjisë gjykimin mbi e semiotikës, dallimin ndërmjet termave El Kahin dhe El Araf. Tema 27. Argumentet për zgjedhjen e magjisë. Xhabiri radiallahu anhu tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam është pyetur për prishjen e magjisë. Ai është përgjigjur, ajo është prej punëve të shejtanit. Ahmedi me senet të mirë dhe Ebu Davuti, i cili thotë se Ahmedi është pyetur për të, dhe ka thënë se Ibn Mesudi i urente këto punë. Në sahiju e buariut, për cilën nga katade, e pëta Ibn Musebin për një burë që kishte e majgji, ose që nuk mund t'ja afroj bashkëshorte së ti. ata prish majgji në U përgjish, nuk ka gjithë sepse që dhimi saj është regullimi, dhe jo është e dobishme nuk ndalohet. Nga hasani është trasmetuar se ka thënë, ma e prish vetë të magjistari ndërsa i bënka im thot, prishja e magjis bëhet me dy mënyra. E parë është zidja e magjis me magji, që është prej punëve të shejtanit. Ky është edhe kuptimi i fjalës së Hasanit. Në këtë rast, zidhës i magjis dhe ai për të cilën bëhet zidja i ofrohen shejtanit, duke vepruar atë që ai dëshiron. Atëherë shejtani i largon ndikimin e tij nga i prekuri prej magjis. Mënyra e dytë është prishja e magjis me këndimin e Kuranit në kërkim brojtje nga Allahu me ilaqe dhe lutje të lejuara. Kjo mënyr është e lejuar. Do e temës, ndalimi i prishës së magjis me magji ose me ma antë të shejtande, sëjarimi i dalimit ndërmjet formës të ndaluar dhe asaj të lejuar. Tema 28. Argumentet për pesimizmin bestytnor. Ajeti par. Por jo, vërtet fati i zi i tyre u vinte pre Allahut ndonë se shumica e tyre nuk e dinin. Araf 131 Ajeti 2 Ata than Fatkisia që ju ndollët mund të vi vetëm nga vetja juaj. Val për shkak se u këshiluat në kërcenoni, ju jeni një popull që kalon gjdoloj ku firi, jasin në Nga e buhurejra, për cilët se profetis alallahu Alla alehu e selem ka thënë, Nuk ka infektim së mundje gjitëse, nuk ka pesimizëm bestytënor, nuk ka kukuvajk në gjilë keshëse, nuk ka tërës në saferë, ndërsa te muslimi vazhdonë, nuk ka ndikim nga yjet, nuk ka ndikim nga hijet. E nësi radiallahu anhu, rëfen se profeti sallallahu aleyhu e selem ka thënë, nuk ka infektim, nuk ka pesimizëm bestytënor, mua më pëlqenë o i mirë, e pyetën e që është i mirë, u përgjigjë, është fjala e mirë. Nga Ebu Davudi për të nga Ugbe i bënamër, me zingjirë transmitimit të saktë se dikush përmendi pesimizmin në bestynë të nërë të profetis Alallahu Alehu e Selem. Atëhera i tha, me të mirë jam shenjat optimiste. Oguret që në pesimizmin nuk duhet të sëmbrapsin muslimanin. Nëse ndo nga ju shetë diçka pesimiste, letë thot, o Allah, nuk i siel të mirat atë askush veç teje, të dhe nuk i largon të këqijat as kush veç teje. S'mund të bëhet as një lëvizje, e nuk ka fuqi pa ndihmën tënde. Nga Ibn Mesudi, rrëfet se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Pesimizmi bestytnor është prej shirkut. Nuk ka asnjë prej nesh që nuk bie në pesimizm bestytnor, por Allahu i ja largon me mbështetje. Tirmidhiu e ka quajtur të sakt duke thënë se fjalia e fundit është e Ibn Mesudit. Ahmedi i Sjell, hadithin e ibon amrit, cili do që së mbrapset nga e veta për shkak të ogurave të zeza, ka bërë shirk. I than, cila është shlyuria e ti, a ju përgjith të thuash, o Allah, s'ka të mirë përveç të mirë sate, s'ka ogur të zi nga shpendët përveç sa ti që vjen nga ti dhe nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtve që teje. Allahume la khajre ila khajruke, wa la ila tajruke, wa la ila higajruke. Por nga Amedi, për cilët hadithi i Fadel i Bënabasit, me të vërtet, të të një, është ajo që të bëndë vazhdosh, ose të kthehesh mrapsht. Do bitë të temës, tërheqe e vëmëndjes për ajetet, por jo, me të që fati i zi tyre që u erdi nga Allahu, por fati i zi tyre u erdi nga Allahu dhe vatkeqësia që ju ndodhët mund të vi vetëm nga vetja juaj. Mohimi indikimit të infektimit me pavarësi, mohimi bestytnive, mohimi i lidhje së fatkesis me vajnë e kukuvajkës, mohimi i fatit e keqë për shkak të muajt së therë, shenjët optimiste nuk hynë në bestytnit, për kondrazi janë të pëlqyeshme. Shpjegim se qëfar është oguri ogurimirë, pra ndjenja të qia që lindin në zemër nga disa shenja, por që luftohen nga njeri ju, nuk i bëjnë dëmë ati, ato i largon Allahu nëse i mbështetesh ati. Lutja që bëjnë kur lindin në zemër, pra ndjenja të qia, deklarimi se besimi të këoguret është form i dhujtarie, shpjegimi i bestyt nisë, e tjerë. Tema 29 Studimi i yjeve dhe besimin në ndikimin e tyre. Astrologia Buhariu në sahihun e ti, thot se katade, dhe ka thënë. Allahu i ka kryuar yjet për tri qëlime, zbukurues të qielit, gjuajtës për shejtanët edhe shenja orientuese. Kushu jep funksionet të tjera, ka gabuar, e ka quar rjetën dëm duke u marrë me diçka të padobishme dhe ka ngërkuar veten me diçka që nuk mund të një. Katadeja e urente studimin e cikleve të hënës, ndërsa i bën ujejnë, nuk e lejonte. Të qëndrimet të tyre i ka të shmuar harbi, ndërsa Ahmedi dhe Ishaku e kanë lijuar studimin e tyre. Ebu Musa të regon se i dërguar i Allahu sallallahu aleyhu e selem ka thënë. Tre grupe nuk futën në gjenet, pjaneci, a i që i beson magjisë, dhe a i që i ndërpret lidjet farefisnore. Dobit e temës, urtësia e kryimi të ujeve, qëndrimi ndaj atyre që mendojnë të kundërtën, si e mendimeve të ndryshme për studimin e cikleve të hënës, kërcenimi me ndëshkim ndaj ati që i beson sa do pak ma edhe nëse e di se ajo është e kotë. Tema e 30 kërkimi i reshjeve nga ujet. Allahu subhanahu wa ta ta'ala thot, dhe në vend që ta falim Allahun për mirësit, riskun që ju ka dhënë, ju i mohoni ato. Oakja 82 Ebu Malik el Eshari u tregon se profeti sallallahu aleyhu e selem ka thënë, Ka gjëra në umetin tim janë t'i partë të kohës e njërancës, të cilat njërzit nuk i lënë, mburja me originën, sharja e prejardje së njëriut, besimi se shiu bie në përmjet ujeve ose se reshjet lidhen me shfaqin në ndonjë ylli dhe vajtimi me kuaj për të vdekurin po kështu ka thënë, nëse vajtoria nuk pendohet para vdekje së saj, në ditën e kiametit do të ngrijet me veshje zifti dhe mules gjebeje. Sërish Buhariu dhe muslimi s'jelin rëfimin e Zeid i bën Halidit, i cili të regon, njëherë në hudej bje, profeti sallallahu aleyhu e selem, falim me ne namazin e sabaut, ndërkoj që natën kishtë të rëngjë shqilet. Pas i mbaroj u këthyë nga njerëzit dhe tha, A i dini që farë tha zoti juaj? Të për një të përgjigjen. Allahu dhe dërguar i ti e din. A i tha, Disa nga robrit e mi janë gdhirë besimtar dhe disa jo besimtar ndaj meje. A i që tha, Shi ura me mjërësina Allahut Dhe më shire në ti është besimtar ndaj meje Dhe jo besimtar ndaj i ujeve Ndërsa i që tha shiura për shkak të këti apo ati yli, është jo besimtar ndaj meje dhe besimtar ndaj daj yjeve. Po nga ata të dy, Buariu dhe Muslimi, vjen hadithi i Ibn Abbasit në kuptimin e tij. Disa thoshin: "Doli vërtet ai yll." Atëherë Allahu zbriti këto ajete: "Betohem në çastin e perëndimit të yjeve. E vërtet është ky, dhe betim i madh veç sikur ta dinit, se ky është vërtet një Kur'an i vyer në librin e ruajtur. A të e prekin vetëm të pastërtit, a i është shpallje prej Zotit të botëve. A i është fjale e til, ky kuran, sa që ju të mohoni dhe në vend që ta falemderoni Allahun për mirësit riskun që u ka dhënë, ju i mohoni ato. Uakjet 75-82 Dobit e temës Komenti i ajetit të sures uakjia, veçimi i katërt i pareve të kohës, para islame. Nga adithet kuptohet se disa punë të gjailjetit janë vepra kufri. Ka kufrë që nuk të nëzirë kërëtësisht nga feja. Disa nga robërit e mi u gëdhim besimtarë dhe disa jo besimtar nda meje, kur zbriti begatia. Zbulimi i shenjave të besimit me antë të kësa qështje. Zbulimi i shenjave të kufrit me antë të kësa qështje. Qartësimi dhe zbërtimi i shprejes doli vërteta e ullë që na erdi shiu, Mësuesi mund të parashtroj çështjen si al e nxënësit në formë pyetje, siç bëri profeti sallallahu alaihi wasallam kur tha: "A e dini se çfarë tha Zoti juaj para lajmrimit me ndëshkim për vuajtësit?" Tema e 31. Thënia e Allahut. E megjithatë, disa njerëz zgjedhin për të adhuruar në vend të Allahut, zota të tjerë si të barabartë me Allahun. Ata i duan idhujt si që duhet Allahu. Bekare, 165 Thua ju, nëse babalarët tuaj, bitë tuaj, vëlezri tuaj, gratë tuaja, farefisi juaj, pasurie juaj që i keni fituar, trektia për të cilën keni frikë se nuk do të shkojë mirë dhe vendbanimet ku e dini vetën rahat, janë më të dashura për ju se sa Allahu. Pegamberi i ti dhe lufta në rrugën e Allahut, Atëherë priteni derisa Allahu të asil vendimin, dënimin e ti. Të uben 24 Enesi radiallahu anhu të regon se pegamberi Allahu cëllallahu alehu e selem ka thënë, as nga ju nuk beson, derisa unë të jemë më i dashur për ju se sa bitë tuaj, prindrit tuaj dhe gjithë njerëzit e tjerë. Për të buhariu dhe muslimit të regohet se pegamberi Allahu cëllallahu alehu e selem ka thënë, nëse një person ka tri cilësi, ka gjetur ëmbëlsinë e imanit. Kur Allahu dhe pejgamberi i ti Tij janë më të dashur për të se gjithçka tjetër. Kur do një njëri i veç për hirta Allahut dhe kur uren një këthimin në kufër, pasi Allahu shpëtoj prej ti, ashtu si që uren që të hidhet në zjarë. Në një variant tjetër, hadithi nisë, nuk gjenë askush kush e imanit, deri sa, deri në fund. Ibn Abasi, radiallohan, hu ka thënë, Kushdo për hir të Allahut dhe urren për hir të Allahut, miqson për hir të Allahut, dar miqson për hir të ti, ka përgjetur ndihmën e Allahut. Njeriu nuk ka për ta provuar shijen e imanit, edhe nëse ka shumë namaze dhe agjërime, pa i bërë ato. Njerëzit në përgjithësi vëllazërohen për çështje të dynjas, por kjo nuk usjell atyr një dobi. Për ajetin midis tyre do të këputet çdo lidhje, sebab Bekaren 166, Ibn Abasi ka thënë se flitet për dashurin. Dobit e temës Komentimi a jetit të surës Bekare, komentimi a jetit të surës Taube, do mësë e dashuris për profetin Sallallahu lëllahu alehu e selem bi veten, familjen edhe pasurin. Mohimi i manit të dikush, në të shprehur, ku të regon gjithmon për dalin e ti nga islami. Imani, ka mbëlsi si që thot hadithi, por njëri u mund të shioj, ose jo atë në varsit të plëcimin të kushteve. Janë katër akte të zemrës pa të cilën nuk arrihet misia Allahut subhanahu wa taala dhe askush nuk e provon shijen e imanit. Kuptimi i sahabit për realitetin se njerëzit në përgjithësi vëllazërohen për çështjet të dynjas, por kjo nuk u sjell atyre as një dobi. Komenti i ajetit, e midis tyre do të kaputet çdo lidhje. Ka i dhujtar që e duen shumë Allahun, për lejmërim dhe tyre që kanë të gjyra më të dashura se sa feja. Nëse dashuria për dikë, ose diçka barazot me dashurim për Zotin, ky është politeizm. Tema 32 Së Allahut, kjo është për shejtanit që frikson mendimësit e vetë. Ju mos kini frik për atyre, për friksoni vetëm për meje nëse jeni besimtar. Ali Imran 175. Ajeti 2. Xhamita Allahut i mirë mbajnë vetë të mataj që besojnë Allahun edhe ditën e fundit, që falin amazin dhe japin zekatin e që nuk i friksojnë as kujt tjetër përveç Allahut. Sigurisht që këta janë të utëzuar. Ta u betë të të mdhjet. Ajeti tret, ka njërez që thonë, ne besojnë Allahun për kurvuajnë për qështit Allahut, e trajtojnë provën e njerëzve njësoj si dënimin e Allahut. Ankebut, dhjetë. E busejit për cjetë se profetis e lëllahu ale ka thënë. Të kënaqish njerëzit duke zemruar Allahun, tërgom bindjet të dobet. Bindje të dobët të regon edhe t'i falem dhe ata për të mirat që t'jep Allahu dhe t'i shash ata për atëj që nuk të ka dhenë Allahu, sepse të mirat Allahut nuk mund t'i siel dëshira e fort e dikuit e as nuk mund t'i këthej mbrapsht u rejtja e dikuit. A i që të regon se profetis a lëllahu alehu e ka thënë, kur dikur shkërkon kënajsin Allahut në hiderimin e njerëzve, Allahu kënajqet për ti dhe i bën dhe njerëzit kënaqen prej tij, ndërsa kur dikush kërkon kënaqësinë e njerëzve në hidhërimin e Allahut, Allahu i dhërohet prej tij dhe i bën edhe njerëzit e dhe për ti. Dobit e të i dhërohen prej tij. Dobi të temës. Komenti i ajetit të sures Al-Imran, komenti ajetit të sures Taube, komenti i ajetit të sures Ankebut. Bindja dobësohet edhe forcohet. Shenje që tregojmë bindje të, të dobet janë edhe tri qështje të përmëndura në adithin e e buse është detyrim që të kemi frik vetëm nga Allahu. Njeri u shpërblet nësa ati i ka frik. Njeri u ndëshkot nësa ti nuk i ka frik. Tema 33 Thënje e Allahut Në qovë se jeni besimtar, atër në bështetunit tek Allahu. Majde 23 Ajeti 2 Besimtarët të vërtet janë vetë ma ta, zemrat e të cilve, kur përmendet Allahu, fërgëlojnë dhe kur u ledzohen ajetet e ti ushtohet besimi dhe vetëm të zoti tyre mbështeten. bështeten. E në falë dy. A jeti tret, o në bi, mjaftu e shumë për ty, është Allahu dhe për ata besimtarë që të pasojnë. E në falë gjashtë dhjetë e i katërt, dhe kujdoj që mbështetet bështetet thek Allahu, a do t'i mjaftoj. Talak, 3. Ibn bëna basi tregonë, Allahu në mjafton neve dhe a i është mbrojtësi më i mirë. Kështu ka thënë Ibrahimi, kur hodhë në zjarë, dhe Muhamedi sallallahu aleyhu sallem, kur i thanë. Vërtet, populli i dhujtarë, është bashkuar kunder jush, kështu që friksoju në atyre, por kjo gjë në dvërtet, të vërtet vetëm të mua shtoj besimin. Alimran, 173 Dobit e temës Mbështetja të zoti është detyr, mbështetja të zoti është një prej kushteve të imanit, komentja e jarjetit të sures e në falë. Komenti a jetit në fundin e surës e në falë. Komenti a jetit të surës talak, vlera e madhe shprejes, Allahu në mjafton neve, a i është mbrojtës i mëj mirë. Hasbun Allahu u animal u akil. Në të cilën e ka thënë Ibrahimi a.s. dhe Muhammedi zëllallahu a.s. kur qenë në vështërsi. Tema e 34 Thënja Allahut A janë të sigur të ata nga planit të Allahut nuk i friksojnë vetë të mata që janë të humbur? Araf 99 Ajeti 2 As kush nuk e humbë shpresën, Kanut në mëshirën e Zotit të vetë përveç atyre që janë në rrug të humbur. Higjër 56 Ibn Abbas i përcjell se profeti sallallahu alaihi wasallam është pyetur për gjunahet e mëdha dhe shpërgjigjur. Politeizmi Humbja e shpresës nga rrugdalja që sjell Allahu dhe siguria nga plani i Allahut. Ibn Mesudi ka thënë: Më të mëdhat të gjunaverve të mëdha janë politeizmi, siguria nga plani i Allahut, humbja e shpresës për mëshirën nga Allahu dhe humbja e shpresës për rrugdalin që jep Allahu. Dobi të temës Komenti i ajetit të Sures Araf. Komenti i ajetit të Sures Hijr paralajmërimi i rënd për atë që është i sigurt nga plani i Allahut subhanahu wa taala. Paralajmërimi i rënd për humbjen e shpresës tek Allahu. Tema 35. Durimi ndaj caktimit të Allahut vjen prej besimit. Kush e beson Allahun, ai ja udhëzon zemrën e tij. Allahu është i gjithdijshëm për çdo send. Te Gabun 11. Për këtë Alkame ka thënë, flitet për atë njeri të cilën i ndodh një fatkeqësi dhe di se ajo ka ardhur nga Allahu, prandaj ai i kënaqet dhe dorëzoi caktimin të tij. E buhurejra, rëdi Allahu anhu, për cilë se profeti sajnë Allahu a.s. ka thënë, dy dukurin dër njërez janë kufër, sharja e priardjes dhe vajtimi i të vdekurve me kuj. Ibn Mesudi, rëfen se profeti sajnë Allahu a.s. ka thënë, në këshprenesh, a i që godet faqet, gris robat e veta dhe klith si në gjahiljet. E nësi të regon se profeti sallallahu aleyhu a selam ka thënë, nësa Allah u dëshiron të mirën për robin e ti, ja shpejton dëshkimin, duke ja dhënë në këtë botë. Nëse dëshiron të keqen për robin e ti, atë e rja shty në ditë në kiametit, dëshkimin që a i meriton për gjunahun. Profetis e lëllahu a e selem ka thënë, shpërblimi i madh vjen me sprovën e madhe. Nëse Allahu e do një popull i sprovon ata, kush kënaqet me sprovën që i ka caktuar Allahu, do të fitoj kënaqësinë e tij, e kush nuk kënaqet me atë sprov, do të marr pak kënaqësinë e tij. Dobit e temës. Komentimi i ajetit të surës Tegabun. Ky është treguesi i besimit në Allah. Sharja prej e prejardjes së njerëzit Kërcenimi ashpër për atë që godet faqet, grisë robat edhe klithë si në gjahiljet. Shenja që të regonë sa Allah dëshiron të miren për robin e ti. Shenja që të regonë sa Allah dëshiron të kënaqen me robin e ti. Shenja e dashurisa Allahut për robin e ti. Pa kënajsia ndaj së provës është haram. Shpërblimi që merë një riu, kure e pëlqenës provën si një pasoj e caktimit dhe veprës së zotit.